Mirë se erdhët në Greenterprise Media. Ju prezantojmë me benefitet e një turi virtual në sektorin e hoteleri turizëm. Green Coast Resort and Residences, destinacioni më i ri dhe tërheqës në Mesdhe. Gëzon më së miri nga teknologjia e informacionit për të reklamuar shërbimet dhe produktet në resort. E lehtë dhe intuitive në përdorim, e përshtatshme për të gjitha moshat. Rritni besueshmërinë dhe mundësinë vendimmarrëse të klientët tuaj. Ata vizitojnë ambientet nga rehatia e shtëpisë apo zyrës së tyre, sikur të ishin prezent në rezidencë. Rritni ndjeshëm trafikun në web dhe rezervimet mbi shërbimet në resort. Klientët shpenzojnë 5 deri në 12 herë më shumë kohë në webin tuaj, duke rezultuar në 88% më shumë blerje të shërbimeve që ju ofroni. Promovoni çdo shërbim në 360 gradë. Turet virtuale mund të postohen në faqen tuaj të internetit, gjithashtu edhe në mediat sociale si LinkedIn, Twitter, Facebook, Instagram dhe YouTube. Tregoni saktësisht se çfarë ofron ambienti juaj rezidencial në mënyrën më personale të mundshme pa një vizitë fizike. Klientët kanë një vështrim më të qartë në akomodimin e tyre, sepse ata do të mund të vizualizojnë veten në dhomat përkatëse. Në kaq shumë konkurrencë, është shumë e rëndësishme që çdo biznes në sektorin e hoteleri turizëm të bëjë më të mirën në imazhin e tij publik. Përshkruani shërbimet me detaje si info, hyperlinks, foto, video apo broshurë PDF gati për download. Qëndroni të dukshëm në industri. Klientëve u pëlqen të ndihen rehat në akomodimet e tyre dhe mënyra më e mirë për ta dhuruar këtë ndjesi është t'i lejoni ata të njihen paraprakisht me ambientet në 360 gradë. Na telefononi për të mësuar më shumë se si mund të realizojmë së bashku një tur virtual gjithëpërfshirës për ambientet tuaja të akomodimit. Ju mirëpresim.